Si çdo vit, 21 janari 19 viteve më parë, rikthehet nga mazhoranca qeverisëse si një akuzë politike ndaj kundështarëve të saj. Në një kohë që opozita po përgatitet të hyjë në zgjedhjet e pjesëme vendore, kryeministri me miqtë e tij virtual në rrjetet sociale drejtoi gishtin drejt Sali Berishës dhe Lulzim Bashës si fajtor të 4 personave që mbetën të vdekur në protestën e thirrur nga Edi Rama. Fajtorët e vërtet, pra ato vrasje, gjenden njëri mbi foltoret e ati revolucionit që synon të marri shupit, dhe tjetri pas dyeve të blinduara që synon të mbaj bravën e shupit. Pas asaj proteste dhe martën e PS-s në pushtet, si pas Edi Ramës, drejtësia u pastrua nga prokurorët dhe gjyqtarët të korruptuar. Për reformën drejtësi, guri i themelit të munguar prej 100 vjetësh në të shtetë, vetingu vazhdon, lumi nuk mbaron. E ardhmja e drejtësisë për herë të parë, qysh nga reforma e drejtësisë, nuk është bloz. E ardhmja është roz. E sotmja, patjetër që është më shumë bloz se sa roz. Ky proces sipas shefit të qeverisë po jep frytet e veta duke përmendur Gërdecin. Është rihapur një nga dy kapakët e rënd të dy tragjedive të mëdha, të dy vrasjeve shtetërore, ai Gërdeci me cilin u vu një kapak, siç u vu me 20 janar. Nga drejtësia e kalpsirave. Edhe pse në diskutime qytetarët të cilët i kërkojnë llogari shpresë se qeveria nuk mund të ndërhyjë në çështjet e drejtësisë, Edi Rama harron të mbajë natin që ka ndaj gjyqtare se cila ka dalë kundër projekteve të tij. Një gjykatëse skandaloze, ordinere, i randesh një projekti të madh të qeverisë për fëmijët. Kritikat nuk munguan as ndaj isha leati të ti që e zgjodhi dhe e shkarkoj me vot në parlament presidentin Ilir Meta. Çfarë mund të bëj tjetër Ilir Meta përveç se të shpërndaj dekorata? Dekorata pa asnjë vlerë, pa asnjë kuptim, pa asnjë përmbajtje. Në fund Rama e pranon që objektivi i tij është të mbetet në histori, pavarësisht rrugës politike të cilën ka përshkruar. Se të ishin gjërat kaq të thjeshta, po ju them që do i kishim bërë të tjerët përpara, nuk do i vinte rradha një piktori që të bëjë kryeminist.